dhe dalë nga e që tha Zotë Gjici, tentova me marë bregun nga luftëtari. Pra, fillova një mujë para se me mërë kampenate. Insistova, i thash Zotë Drizi, duhet vëtëm bregun në periudën e janarit. Dhe i diskutim me tavon, ato ranë dhe akort të dy parimisht, për bregu nuk donte të vinte. Pastaj pash që mbas dy javësh ai ishte Ilja sepse ai kishte firmos për Skënderbeu dhe nuk arrita me marrë në periudhën e Enarit. Kështu tentativat sigurisht për Ilja që do ta marrësh, do fillim pa përfundim të Enarit. Po jo më dhe kurçë ka marrë kështu, pse është çudi e madhe, pse ka shmendzitim.